Ja pra, ja kush je ti. E këtë punë me të provoku, ke gjëja më e Jo, fundit, më e prandaj, nxjerrë. unë e di që ajo është gabim, na dy nuk kena vajtë, se s'kena bërë gjë të keqe. Ama prandaj unë shumë tregoj kam mirë mirë, se du me jep material tyre, që me folë si sen, që thonë, a kupton? Se shkoni merreni me femra. A jo edhe Ledioni vetë. Juve, ka do lloj gjëje të bani. S'keni pikën e këllqeve me këtë meshë. Me ne ta, me ne lart, Ju dy. top, pra, Kuptoni? bu i gjithë. Ajo është mirë. Ja pra, Po më vjen inat, ja pra do të tregova pra në material tyre për me Sa u çova? Ju hoqa. E për këtë që ti diku sempre, faj atencione, kapito, për këtë që ti diku rri mirë, rri mirë. Ma nuk është as fajo, as faj jam, se na nuk kena bukur të keqe. U ballafaqova, u ktheva Po prap. kam as me Se tonë vjeni ku na qetonit, ty. jo. Se jam unë Apo burrë, ti thjesht s'je. po vjeni na Se që vjeni na ty. i japo material Se për me vjeni na thënë një fjalë Që unë i tjetër. pranoj gabimet e ti si pranon kur. Se vjeni na ty. Se jam më i vërtet se je ti. Se vjeni na ty. Se do më hangër bukkote me net në televizor. Edhe unë jo. Mikrofonin, E? Se vjeni na ty. Mal? Se je kot. O mal, unë këtu të kam thanë. Ti këtu je edhe dy javë tjera. Si je më, o mal. Edhe dy javë je ti. O mal, edhe dy javë je. Ky ta ka prish Po shumë mirë, ma e ke prishti. Po si qyrë pra, që po ma pas ke prishti. Edhe unë s'dikëm që jam të ba. Ti si të kuptu, a i shef pramet se si ekzistojnë, prame, prame, a jetu i pa. Pramet, ma vlla, jetu i pa. A din që ato u fol për mua apo jo? A ti me konceptu, me analizu. Ja pyet se nalë, se ky din tamam. Ky din, ky din tamam. Merr analizën nga e që ato no. Atje jo është merre, se qa mund t'jetë no. Po pra merre, pra merre. E di pse? Se jam njeriu me tonalitet më të lartë që mund të ketë shtëpia dhe jam njeriu më i vërtetë dhe i pastër që mund të ketë shtëpia. Sa do të këqija ti ke? Edhe këtë dojnë shqiptar. Nuk dojnë një si puna jote. Që fshehesh mas një talentis që e ke perfekt dhe nxjerr anët më të zeza të një njeriu shqiptar vlla. Ti vlla je një njeri që nuk pranon gabimet e tuaja dhe shqiptarët nuk janë ashtu tipash. Hec tash. Është një pakicë e vogël. Ti e kot. Gabimet e tua janë nga kokat e këmbët. Ti i zhytur Dhe shqyr që ju dy keni gjetë njëri tjetrin. Për çfarë më vjen? Kaq. Më thonë keq vlla për njeriu që je ti me talentin që ke dhe nuk man një gabim një tane. Ky të ke tregu ti këtë shtëpi. Një gabim s'ke marrë. Rritash. Gabimet e Imagjino, të erdhi ky për me e mbrojt tanin se i duhet si qen, i dole kundra, edhe si dole kundra tamam. Pse? Se nuk do me rreziku për shembull me pas një kundra këtë. Se ti nuk din me përballu një tip debati. Tamam, tamam. O njeri, unë me.